20 prill, kur ke frikë se mund të largohesh. Sa e madhe është mirësia jote që ti ruan për ata që kanë frikë nga ti dhe që ti përdor në prani të bijve të njerëzve ndaj atyre që gjejnë streh tek ti. Psalmi 31:19. Konsidero dy të vërtetat të rëndësishme nga Psalmi 31:19. E para, mirësia e Zotit. Ekziston një mirësi e veçantë të Perëndisë, domethënë nuk kemi vetëm mirësinë e përgjithshme të Perëndisë, të cilën ai ua tregon të gjithë njerëzve, duke bërë që dielli i tij të lindë mbi të këqijtë dhe të mirët. Mateu 5:45. Por kemi gjithashtu edhe një mirësi të veçantë për ata që kanë frikë prej tij. Kjo mirësi ka bollëk të pamas, është e pakufishme, zgjat përgjithmonë dhe është gjithëpërfshirëse. Për ata që kanë frikë prej tij, ka vetëm mirësi. Gjithçka bashkëvepron për të mirën e tyre. Romakëve 8:28. Madje edhe dhimbjet e tyre janë plot përfitime, sipas Romakëve 5:3-5. Por ata që nuk kanë frikë prej tij, marrin mirësi të përkohshme. Romakëve 2:4-5 e përshkruan kështu: apo i përçmon pasuritë e mirësisë së tij, të durimit dhe zemërgjerësisë së tij, duke mos ditur që mirësia e Perëndisë të prinë në pendim, por sipas ashpërsisë sate dhe të zemrës së papenduar, po mbledh për veten tënde zemërim për ditën e zemërimit dhe të zbulesës së gjyqit të drejtë të Perëndisë. Zemërbutësi, zemërgjerësi, durim, mirësi, veçse këto nuk takohen me frikën e Zotit, por me zemrën e ngurtë. Kjo është e vërteta e parë, mirësia e Zotit. E dyta, frika e Zotit. Frika e Zotit është frika e largimit prej tij. Prandaj, kjo frikë e shpreh veten duke gjetur stren në Perëndinë. Kjo është arsyeja pse në Psalmin 31:19 përmenden dy kushte: frika ndaj Zotit dhe të gjeturit streh tek ai. Sa e madhe është mirësia jote që ti, së pari, ruan për ata që kanë frikë nga ti, dhe që ti, së dyti, përdor në prani të bijve të njerëzve ndaj atyre që gjejnë streh tek ti. Këto duken si të kundërta. Frika duket sikur na largon dhe të gjeturit streh duket sikur na tërheq. Por kur shohim se kjo frikë është një frikë nga largimi prej tij, atëherë ato bashkëveprojnë. Ka dridhje të vërtet në zemrën e shenjtorëve. Veproni për shpëtimin tuaj me frikë e me dridhje. Filipianëve 2:12. Ama kjo është dridhja që dikush ndjen në krahët e një ati, i cili sapo e ka rrëmbyer fëmijën e vet nga valët e oqeanit. Është një dridhje që vjen nga mendimi i tmerrshëm se nuk kemi nevojë për një atë. Prandaj, çmoje mirësinë e Zotit. Ki frikë se mos largohesh prej tij. Largohu nga çdo mëkat dhe gjej streh në të. Sa e madhe është mirësia jote që ti ruan për ata që kanë frikë nga ti dhe që ti përdor në prani të bijve të njerëzve ndaj atyre që gjejnë streh tek ti.